Banorët e Kastratit në Bashkinë Malci Madhe e ditën e 8 festuan festën e Shën Markut, një festë kjo tradicionale zonës ku banorët tashmë kanë kthyer në traditë që krahas festimeve në shtëpitë e tyre me familjarët për këtë ditë të veçantë, të organizojnë dhe një aktivitet artistiko-kulturor në qendër të fshatit. Pjof Lëvdo Krishti, mirë se keni ardhë e për shumë vjetë me zemër të mirë Shën Markut. Ju bëjmë urimet gjitha tyne që janë pranishëm këtu, por mi gjitha mysafirëve që kanë ardhë, edhe ata që janë larg, por nëse s'kan mujt më ardhë, por me zemër janë këtu me bashkë me ne. Për shumë vjetë me zemër të mirë, o Zot. Mbi 7 male bashkë me pranverën, mali Kastratit ka hapderën. Si qash zakonin malësit male, me i prit festat me kange vale. Jehon gzimin facet malit, mirë se vinin shmark Kastratit. Aktiviteti filloi me këngën për shëndetse kushtuar kësaj zone, të kënduar meshtërisht nga këngëtari më i njohur, Dritan Nutaj. Më pas aktiviteti vijoi me këngë dhe valle tradicionale, ku për të pranishmit kënduan live këngëtarët e mirë njohur si Donika Vuçinaj, Fredi Delaj, Jasmin Nikaj dhe Viki Camaj. Në një kohë kur fshatrat e Veriut pothuajse po boshatisen, aktiviteti i titulluar Logu i Shën Markut mbushi i plot me njerëz dhe gjallëri qendrën e fshatit të Bratoshit në Kastrat. Ky aktivitet u organizua me nismën e banorëve të zonës dhe vetëm me mbështetjen e emigrantëve të këtij fshati. Aktiviteti u filmua nga televizioni Kupliku dhe u transmetua mbrëmjen e së hetës, të cilën ishte dhe dita Shën Markut, ku banorët e kësaj zone festojnë me familjet e tyre dhe të afërmit e miqsinë.